Ardan Hoxha, miku dhe analisti kësaj studioje, është sonte me ne për të diskutuar të gjitha zhvillimet e aktualitetit politik. Zoti Hoxha, mirëmbrëma, kënaqësi që jemi së bashku. Mirëmbrëma. Kanë nisur punë dy komisione hetimore, po duket se dakordësia e ditëve të para nuk e la pas debatin e fortë midis palëve. Të dyja edhe Këshilli Mandateve apo më tepër te komisioni hetimor për çështjen e të dhënave TIMSS, duket se kanë patur debate të shumta, teksa duket se një deklaratë e keq kuptuar, siç tha Brenda Gjulameti, sepse e kishte me ironi, për të thirrur ish-kryeministin Sali Berisha për të dëshmuar, kanë gjallur debate të shumta. Në fund kërkesa nuk u pranua. Kjo zhvillime si pa. Po janë shumë, do ti po. Po dakord, dakord, po te pa dakordësia, pas dakordësisë që patën palët. E fillojmë kështu. Mirë, do në palët rënë dakord, por mos më rënë dakord në një farë mënyrë. Si gjithmonë. Okej, pra thën kjo shprehje tregon që kemi ardhur në një minimumin e normalitetit demokratik në parlament. Dhe minimumi i këtij normaliteti demokratik nuk është asgjë më shumë dhe asgjë më pak se sa majoranca njohu opozitë. Ta opozita është ky grupi këtu i madh që drejtohet me kryetar Gazmen Bardhë. Gjë që e kishte mohuar deri në le të themi në janar. Ndonse situata ishte e qartë në korrik të vitit kaluar, por le ta themi formalisht e qartë dhe në shtator, në fillim të shtatorit. Dhe majoranca e shtatorit, tetori, nëndori, dhjetori dhe gjysma e janarit, pothuajse gjithë janari, për të ardhur në këtë lloj dakordësie. Në këtë realizëm politik. Pjesa tjetër pastaj është vijim i lojës politike, ku majoranca ndonëse i dha dy komisionet duke respektuar formalisht nenin e kushtetutës, po sillet në ato komisione si destruktive, penguse, hap pas hapi e ecurisë së procesit hetimor. Gjë që i vjen, kjo mundësi i vjen jo thjesht është majorancë, po sepse në paradoks me kuptimin dhe frymën e atij nenit kushtetutës, majoranca i takon majorancës së kuvendit. Ndërkohë që kërkesa për hetim bëhet nga një grup tjetër. Logjika ta do që kur kushtetuta thotë që komisioni hetimor që kërkohet nga një katër e deputetëve. E deputetëve, po, nga 30 deputetë. Ndërtohet vetiu, krijohet vetiu, kjo do thotë që atë nuk mund ta pengosh. Një gjë që krijohet vetiu jashtë vullnetit të majorancës, nuk mund ta pengosh hap pas hapi më pas. Ndaj nuk ka kuptim që në majorancën e një komisioni hetimor parlamentar ta ketë jo grupi që kërkon hetimin, por majoranca formale e kuvendit. E qa? Nuk do të kishte kuptim kjo gjë, apo? Ki kanë dhënë kryetarin, dakord. Por normalisht duhet të ketë majorancë që të mos pengohet me votime procedurale, ose të bëhet e qartë që nuk vendoset asgjë me shumicë në komisionin për procedurë. Procedura ecën vetiu qoftë një deputet të qëndrojë në komision. E qartë. Hoxha, këtë po, kemi diskutuar në Mosgaboj dhe unë ju kam thënë që ligji më parshëm ishte 2 muaj me barë antikushtetuese. Kurse ky është me trinjak antikushtetues, i kanë nxjerrë, pra ky ndryshimet që i bën. Po dakord, po i pranuan opozitës. Bie në konflikt, le të shohim se si do vendosin. Po i pranuan deputetët e opozitës, pavarësisht. Jo, nuk i pranuan në akord gjykatë kushtetuese. Jo, fakti që bëhen pjesë e komisionit dhe që fillojnë puna pra. Jo, tash ligji është në fuqi. Ligji ndryshuar është në fuqi. Ato do përrejnë me atë ligjin në fuqi, derisa gjykata kushtetuese të shprehë. Tash jemi formalisht në një shtet ligjor. Zoti Hoxha ka bërë përshtypje dhe thatë ju pak më parë, por sa për komisionin e mandateve, çështja është tashmë e lashtë në atë kuvend. Bëhet fjalë që vendimi i gjykatës kushtetuese në Mosgaboj janar 2023 u mbajt var një vit në kuvend. Sot të dëgjuan justifikimet që nga korriku deri në shkurt kemi qenë të pamundur për të mbledhur komisionin e mandateve për shkak të destruktivitetit opozitare, që nuk opozita nuk lejon të komisionet të punoni normalisht e tjerë tjerë. Në që komisioni janë mbledhur, seansa plenari janë bërë, vetë komisioni e mandateve, a unë mbledh për Sali Berishën? Kështu që këto janë justifikime që nuk i ha asë. Sali Berishën ishë përfaqësuesit e Bashës.
Po çfarë ka? Nuk kishte opozita. U mlodh, apo një anëshmërisht. Dakor, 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 dakor. Pra kishte fjalën me shprehjen që u tha mos gaboj nga kryetari i kuvendit Nikola, që nuk mund të nuk mund ta mbledhim një anëshmërisht mandat të komisionit mandateve. Sepse ishit ju jashtë, nuk na lini të bënim punë normale. E qartë. Parlamentin ata e bën me vot arbitrare, e bën me komisione të ngritura dhe online, që funksionon online, përshka për të evituar këto përplasjet me deputatë opozitës. Pra, deshën dhe evonuan dhe tashmë, ajo që duket mjaft interesante, ishin diskutimet e Çuçit dhe të tjerëve nga ana e majorancës të kuvend, të cilës shumë interesante është. Vunë në pikpyetje vlefshmërin e vendimit të gjykatës kushtetuese, duke cituar mendimet e shumicës së asaj gjykate, mendimet e pakicës së asaj gjykate, duke i dhënë tjetër kuptim nenit të kushtetutës nga ajo që ka vendosur gjykata kushtetuese. Gjykata kushtetuese i ka thënë në janarin e vitit të kaluar, 2023-shit. Ma sillni këtu, e trajtoj unë në themel mandatin e Olta Gjaçkës. Diskutimet e sonte në komision i vënë në pikpyetje t'ia çojmë apo mos t'ia çojmë. Po, edhe votimi. Dhe ja kanë kaluar seancës plenare të vendos. Do i çojmë gjë gjykatës kushtetuese apo nuk do i çojmë. Pra, deri më sot, ajo që vumre ishte majoranca me përfaqësuesit e saj në komisionin e mandateve, vuri në pikpyetje zbatimin e vendimit të gjykatës kushtetuese. Cilët pikrisht këta që kur erdhi mandati i Berishës, thanë, ne nuk i diskutojmë vendimet e gjykatave. E qartë, zoti. Ne nuk diskutojmë pse erdhi kërkesa e arrestit mbas një vendimi për ndalim të daljes dhe detyrimit paraqitjes, po. Që ky pastaj nuk u paraqit dhe këta erdhën me agredim. Ne nuk e vëmë në diskutim vendimet e gjykatave. Ja pra që po vëmë në diskutim vendimin e gjykatës kushtetuese. Pavarësisht se teorikisht mund të mendojmë edhe që mund të ketë gabuar gjykata kushtetuese, apo qoftë është organi më i lartë. Por këta që burren dhe thonë që nuk vënë në diskutim vendimet e gjykatave aq më shumë të reformuara tashmë, sot kanë vënë në diskutim vendimin e gjykatës kushtetuese dhe ftojnë seancë plenare të marrë vendim. Ta çojmë mandatin e Gjaçkës në gjykatë kushtetuese apo ja? Sot jo qam, lejoni të them pak tek marrëveshja se mbajtë është një deklaratuajën, majoranca njohu opozitën, jo vetëm ju, për kam dëgjuar edhe nga të tjerë si një fitore opozitës për faktin se më parë nuk përfile nga organet e kuvendit, madje edhe nga vetë socialistët. Po një kundërshtar që ti e ke për detyrë ta mundësh, pra unë kam për detyrë të ju mund ju si kundërshtar, unë duhet t'ua di për nder, kur ju më njihni mua si kundërshtarin tuaj? Ja, nuk bëth fjalë. Shtu pra si një fitore që ne fituam në këto 5 muaj se ne na njohu Rama, ne jemi opozita se kështu na njohu Partia Socialiste, ne jemi opozita se kështu na njohu Kuvendi. Tani, kujt nuk i ngrihen qimet për pjetë, kur ka një anomali kaq të madhe në Kuvend, që këtu bëjnë mu 40 e kusur deputet, dhe ti thua ata 7 është grupi opozitar, ato njerëz mund të flasin kështu, ç'a ndodhi? Ju bëri qefin majoranca? Nuk flitet shumë në demokraci për si thosh për ABC-n e demokracisë. Jo, dakor, dakor, pra, po ideja është në fakt këtu njerëzit duhet ishin në revolt për këtë mohim ash i qartë të ekzistencës së grupit parlamentar opozitar. Një mohim rrënjësori të drejtave të tyre, ashtu siç janë mohuar me zvarritje vendimesh dhe vendime gjyqësore të padrejta. Të drejtët e majorancës së demokratëve brenda organizatës që quhet Parti Demokratike, ku shumica dërmuese asaj antarësie, qartësisht që nga kuvendi i 11 dhjetorit në stadium në 2021-shin e në vijimësi ka treguar që ka planuar për drejtues Sali Berishën dhe ato organe që i kanë zgjedhur vetë me një antar një vot. Dhe tash i dali to gjykatat të këtij sistemi me të reformuar që vjen dhe bajnë ai ende pending se kujt i takon e drejta e asaj organizate. Kush e drejton atë organizatë? Pra, këto shkelje kaq të mëdha të drejtave natyrore, thelbësore të demokracisë, nëse dikën nuk e acarojnë, nuk e prekupojnë, nuk e shqetësojnë, atëherë vetëm ato këto njerëz mund të bëjnë pyetje të tilla ose të trajtojnë situatën si një e po tash ja ju njohu majoranca. Dakor, kundërshtari ka, domethënë të njohu kundërshtari dhe ta shesë se si sukses, jam shumë dakord që i njohu dhe nuk është nuk është sukses opozitës. Si produkti kryesor i madh i kësaj marrëveshje për te dy komisioneve ndërmore. Nuk është suksesi opozitës vetëm.
është suksesi hyt, është suksesi im. Ju thënë hyndë të kësaj majorancë, u detyrua ta pranoj opozitën e vërtet. Nga opozita apo nga faktori ndërkombëtar? U detyrua ta pranoj. Po pse? Pa ato forcat jashtme? Po natyrisht, po ato forcat e jashtme deri dje ku ishin. Këtu ishin, apo? Po ju desh dhe atyre kohë televizin. Për të parë rezistencën. Sepse ata nisën një aksion për ta zgjesuar Berishën dhe grupin mbështetës së tij. Ndërkombëtar dhe qeveritar. Por momenti kur e pan që nuk e poshtin dot, është një realitet politik, vinë në real politikat. Erdhën ndërkombëtarët, në një farë mënyrë erdhën dhe qeveritarët. Në qoftë se në këtë real politik, në qoftë se demokratët janë të detyruar edhe në 2025-ën të futen me dy listat, me dy logo të ndryshme, pra me dy parti të ndryshme të paktën në letra për shkak se çështja është akoma në gjykatë. Sa vlerë ka ky reali politik që thoni ju hoxha që opozita e madhe u njeh edhe nga ndërkombëtarët dhe nga majoranca? Unë besoj që realizmi politik i ndërkombëtarëve dhe i qeveritarëve do të shkojë edhe tek, besoj unë, me probabilitet më të lartë sot se para një muaj, shumë më të lartë se para 6 muajsh, do të shkoj edhe drejt një vendimi gjykate që do t'a njohë me realitet edhe balancën e forcave brenda Partisë Demokratike. Të bëjmë avokatin e djallit, nëse jo? Nëse jo, në fundi botës nuk është, do gjetë një zgjidhje që opozita reale do hynë zgjidhje. Dakor, po këtë zgjidhje nuk ka ndalë shumë efikase gjatë dy proceseve të fundit, se që do hynë jam shumë dakor. Kjo, ne lexojmë se çfarë regjimi kemi. Ne nuk themi opozita është e dobët, ne themi regjimi është i keq. Përkundër se opozita që ka shumë e fortë që po mbije tokën në këtë situatë. Në qartë. Okej? Okay? Prandaj çdo gjë që ndodh, njerëzit ndahen në dy kategori. Janë ata që gëzohen nga kjo situatë dhe janë ata të cilët prekupohen nga kjo situatë. Ka ndërsa debila pastaj që me to smeremi, okej? Okay? Gjukata ka rëzuar sot rëkursin e Zotit Berisha për ndryshuar masën e sigurisë rreth shtëpije, teksa bëhen disa muaj, besoj 3 muaj që nga momenti kur është futur në këtë masë sigurie që para ditët e fundit të vitit 2023. Një koment për këtë, Zoti Hoxha? Sali Berisha bën 100 ditë në rreth shtëpijak. Sot i mbush rrumbullak 100 ditë, ndërkohë që ka... Më shumë se 3 muaj. Ndërkohë që ka... që në 1-2 janar mbështetësit e tij e përshëndesin dhe mblidhen çdo ditë në rrugën poshtë pallatit dhe njëkohësisht e treguan mbështetjen në pjesëmarrjen masive që patën në mitingun dhe mbështratë të 20 shkurti. Absurditeteve të çështjes Sali Berisha që fillojnë që me formulimin e dyshimit për një krim të kryer që bazohet tek bërje e ligjeve për të shërbyer dhëndrit, ndërkohë që e dim që ato ligje i kanë shërbyer 10.000 njerëzve, pra që nga ky absurd që ka bëjë me thelbin e çështjes, pastaj me absurdin e marrjes së masës sigurisë të ndalimit të ikjes nga Shqipëria apo të detyrimit paraqitjes për një person si Sali Berisha që çdo njeri në këtë truall e di që nuk arratiset dhe nuk i shmanget betejës, qoftë me drejtësinë. Pra masa të pakuptimta për të marrë. Anashkalimi i gjykatës kushtetuese kur presidenti Sajmir Tahiri thoshte qartësisht që parlamenti kishte vendosur ndalimin e daljes nga Shqipëria dhe detyrim paraqitjen, prokuroria e përdori 2 muaj më pas në gjykatë dhe gjykata e posaçme e kohës tha: gjersa vazhdon ky autorizim, nuk ka asnjë pengesë që Sajmir Tahiri ti hiqet imuniteti për detyrim paraqitje dhe largim nga Shqipëria. Pra ky ishte precedenti. Dhe për turpin e vet, kuvendi nuk e mbrojti kompetencën e vet, siç e kishte zbatuar në 2017, po i hapi rrugë uzurpimit të kësaj kompetencë nga prokuroria dhe nga gjykata. Dhe ky edhe me pretendimin që e tham që nuk hym në vendimeve të gjykatave, kur ja, po vjen në diskutim gjykatë më supreme të Shqipërisë, si gjykatë kushtetuese, po e vend diskutim vendimin. Nuk ja vum kur çe ka punë për Sali Berishën, nuk e diskutojnë vendimin e GKK-s. Kur është puna për të vetin, e diskutojnë dhe vendimin e gjykatës kushtetuese. Dhe vim tashmë edhe tek masa e pakuptimt e arrestit shqipiak e përforcuar me komunikimin vetëm me bashkëtuesën, pra me grua. E qartë. Dhe me askën tjetër, një absurd total. Mohimi i të drejtës për të shkuar
një a dy herë në javë, sa herë që ka seancë plenare në kuvend për të shkuar për të marrë pjesë, duke absolutizuar interesin e procesit gjyqësor, a thua se do t'i vinte ndonjë dëm atij procesi nëse Salim Berisha të shkonte një a dy herë, një orë, a gjysmë orë, a dy orë, sa mund të jetë seanca plenare në kuvend. Asnjë dëm nuk do i vinte atij procesi. Dhe e fundit, ne shohim që prokuria po kërkon shtyrje mbas shtyrje të hetimeve, ndërkohë që po të lexosh materialin e prokurisë paraqitur në gjykat, është pikë presje. Si ai tetorit, kanë kaluar 6 muaj dhe s'ka asnjë avancim. Çe mban tjetër brenda? U bë 100 ditë. Për çfarë bëhet Zoti Hoxha? Se u kam pyetur edhe në kërkesat e vijushme të avokatëve, të cilët tek e fundit nuk bëjnë gjë tjetër vetëm se po skartojnë hapat procedural për të arritur Strasburgun sa më shpejt tjetër. E mundur, nga ana tjetër, ne nuk po shohim gjë tjetër përveç se një këmbëngulje inkuizitore të prokurorisë së posaçme dhe gjykatës së posaçme për të mbajtur Sali Berishën të izoluar. Këto po shohim deri tani. Për interes të kujt? Ma merë mendja për interes qeveritar dhe ndërkombëtar. Do të ndikoj kjo tek mandati? Ua kam bërë të pyetje edhe kur kemi pasur bisedat e tjera, kjo është çështje, kjo është çështje diskutueshme. Meqense çështja avancon, kanë kaluar 3 muaj pa as gjysma e kohës që duhet. Di, ka edhe plot njerëz që janë padurur, mundësisht ja kishin ndjekur dje. Unë nuk hyj nga ata, po thjesht e kam për efekt bisedë. Jo, unë përgjigj gjithmonë publikut. Dakor, absolutisht dakor. Po them nga që pyet sa e që unë di bashkë, unë di bashkë ju sillni pyetjet e mundshme që bën publiku dhe natyrë përmes teje përgjigje. Absolutisht, po. Fjem asgjë më ju. Por e kam fjalën këtu që ka ende 3 muaj të tjerë kohë dhe më shumë, se është 6 muaj mungesa nga mesi janarit kur fillon kuvendi deri në i bien mesin e korrikut. Ka ende kohë. Pra, qëhet që nga momenti kur ka patur punime kuvendi, po. Qëhet kur fillon në sesion. Sesionin e ri parlamentar, po. Ja, deri 6 muaj. Ka kohë ende deri atëherë. Shkallët për çështjet e masave të sigurisë po ezaurohen me shpejtësi deri në gjykatën e lartë dhe hapet mundësia për të shkuar dhe për ta trajtuar çështjen në Strasburg, por edhe ata të cilët mund t'i arrijnë qëllimit për ta djegur mandatin e Sali Berishës mos të gëzohen kot, sepse Sali Berisha nuk ka nevojë për mandatin e deputetit për me qenë as lider as kur politik. Se ka treguar që ka bërë dhe me një faqe Facebooku, jo më tashti, që e bën dhe nga balkoni shtëpisë. Edhe është edhe më i mobilizuar se çka qenë, për shembull në vitet 2013, 2017 apo 2017, 2021. Dhe thëm kjo, unë gjithmonë besoj që kuptimi kushtetutës për mandatin nuk ka të bëj me rastin në Berisha, ka të bëj me mungesa parësue. Mungesa e Sali Berishës nuk është parësue dhe nuk është zgjedhje ti. Është forcë madhore. E që, ka bërë edhe kërkesa dhe në kuvend, për te i kërkesa për ndryshuar masën e sigurisë, ka bërë kërkesa që të marë për shkuar në kuvend. Pjesë atje. Dhe ndaj pra që kur bëjmë fjalë për Sali Berishën, ne duhet të shohim që SPAK dhe GJKKO nuk mund të mbulojnë instrumentalizimin e tyre me qëllime të pastra politike për të përballur me Sali Berishën, për ta mposhtur psikologjikisht, moralisht që ta thyen, nuk po e arrin. Ai jo vetëm reziston, por edhe shton mbështetjen. Shton mbështetjen e tij dhe panshmëria e SPAK-ut nuk mund të vihet në balancë me arrestime dhe hetime që po bën në krahun majtas, përfshirë dhe këta drejtorët e famshëm të bashkisë Tiranës. E qartë. Zoti Hoxha, pse në radhët e demokratëve, të deputetëve që unë i kam intervistuar në bisedat shpeshta që kemi çdo mbrëmje këtu në Klan News, hezitojnë të thonë emrin e Zotit Berisha si kandidat për kryeministër në vitin 2025, pra si përfaqësues i demokratëve? Pahet se këtë demokrat pyet. Të gjithë. Kë ke pyetur për shembull? Po, Zotin Benin Kliçi, në mosun kolegët në përmedjet të tjera që thonë që Partia Demokratike ka gati ekipin më të mirë dhe do të nxjerrë edhe një individ. Zotin Evin Saljani, pra që e njohin si kryetar partie, po kur bëhet fjalë pasaj për kandidatin për kryeministër, është një përgjigje disi po, për tepër diplomatike se realiste. Grupimi Bardhi po, grupimi Bardhi po, po grupimi Berisha e kanë ata e kanë qartë dhe vetë Sali Berisha ka thënë që ai do jetë kandidati për kryeministër. Por ka lënë të hapur dhe një mundësi tjetër përmes një referendumi partiak
se kush mund tjetë kandidati tjetër në garë me të. E qartë. Kjo është, por grupimi Bardhë ka qenë i qartë. Jo po kot, grupimi Bardhë unë e kam përcaktuar si grupimi realisht opozitar, por jo brishist. Dhe ne kemi këtë bashkim tashmë në Partinë Demokratike po, të drejtuar. Po, e mori forcën vetëm pasi shkoj tek grupi i deputetëve që shkojnë tek Partia Demokratike, që mbështesin Zotin Berisha, Zotin Bardhë dhe grupi i ti. Ato kishin një forcë reale, sepse ishin një 18-20 deputet. Dakor, pra, po flas për këtë pjesën e po të vazhdonin të qëndronin tek Basha. Nuk është se kishin ndonjë pesh, po themi shumë të madhe. Erdhën tek rithemelimi dhe pastaj, pra që drejtohet nga ish-kryeministri Berisha dhe pastaj dua të them që nuk janë shmangur dot plotësisht nga Berishi. Edhe ky është realizëm politik. Të kuptojnë? Ato ja shpreh qartë. Ne jam shumë dakord, po jo ti shmangim ta nda 100% me Berishin si thonë ju. Grupimi Bardhë me sa duket desh një kohë më të gjatë për të kuptuar qartësisht se ku është shumica e demokratëve. Zoti Bardhë tha për çdo gjë që un kam folur atëherë me majorancën ku ishin çështjet e negociatave, kam mbajtur kontakt me zotin Berisha. Pra e ka pyetur në një farë mënyrë për hapat e mëtejshme. Po diskutojmë pra këtë. Jam shumë dakord, por që nuk e shmang, po themi 100% nga ky berishizmi që thoni ju grup opozitar. Ja, do kuptim berishizmin, them ata të cilët e ndoqin që fillim sa Berishën e mbështetën pavarësisht nga situata e panditur fare në atë kohë se do ishin majoranca minoranca nga PD-së të tjerë. Pra ata që janë, si thua, ndjekës apasionante ti, okay, ata janë. Edhe një pyetje në fund pra latë, zoti Hoxha, se patëm zotin Duka për para se të filonin bisedin së bashku. Zoti Dasha Mishej ka dalë kundër, shpëtimi Drizi me votimin e ligjit për, me votimin e marveshjes për emigrantët me Italinë, një farë mënyre u cilësua si një loj flirti me majorancën, që edhe në qëkuar nga patur bashkëpunime me Partinë Socialiste. Qëfar peshe reale kanë aleatët në 2025-ën Partisë Demokratike dhe si e shikoni që ndrimin që ata kanë marë? Largë njëri tjetëri. Mund tjetë pasoj e sistemit elektoral, mund tjetë pasoj e kalimeve nga situata normale në situata radikale në politikën shqiptare, që partitë vogla që kanë qenë goxha me një lloj roli në vendimarrjen politike para vitit 2005, janë shkrirë si kripa në ujë mbas veçanërisht mbas zgjedhjeve të 2013-s. Por gjithë kryetarët e tyre vazhdojnë të jenë deputet. Disa dhe tani çfarë ndodhi? Në krahun e majt Rama i vrau politikisht të gjithë partitë vogla të majta. Në krahun e djathtë edhe Sali Berisha dhe Lulzim Basha i mbajtën pranë. Ju garantuan dhe mandate. Po. Ndonë se nuk të reguan se kishin vota. Pra kjo është situata asimetrike dhe tashmë kemi ca partit vogla të cilat tentojnë të bëjnë lojën e tyre. Kjo nuk ka asnjë gjë të keqe. Në demokraci dhe në zgjedhje njerëzit bëjnë lëvizjet e tyre. Po tusit votojnë. Po çfarë peshë reale kanë pra është ideja? Ato do ta tregojnë zgjedhjet. Por pesha e tyre kanë mjaftueshëm gjatë këtyre viteve që cilët vazhdojnë të kenë gjithë mandatin. Po, por pesha e tyre, pesha e këtyre partive të vogla ka konverguar drejt zeros. Drejt zeros. Po. Don edhe si elektorat edhe si rol. Un kujtoj elektorati përcakton rolin pastaj. Un kujtoj këtu politikën deri të paktën në vitin 2009, kur krijuan dhe ato katër grupet e katër polet, nëse kujtohet demokrat, poli socialist, LSI-st dhe i dhe poli, fal poli liris me Dasha Mishejn. Po. Duke s'po kujtohet emri sakt i atij koalicionit tashmë, por që ishte një realitet politik me pesh. Ishte Aleksandr Meksi mos gaboj në 2009. Po, këtë do ishin disa parti, ishin disa parti të djathtë. Pastaj, thash, efekti sistemit, radikalizimi, 2017 e ishte situatë radikale, 2019 e ishte situatë radikale. Heqja koalicionit për zgjedhore. Pastaj, ndryshimet e reja të sistemit zgjedhore në 2020, përfshirë dhe ndryshimet e një anshme të bëra, pastaj, me parlamentin e korporatave, që quhet, e korporatave.
kanë krijuar këtë mjedis aspak fertil, armisor ndaj partive të vogla dhe prandaj dhe pesha e tyre qoftë elektorale, qoftë politike ka ardhur drejt zeros. Në të majt nuk ekzistojnë më fare, ju kujtohet. PSD 91 shi Petro Koçi. Po PSD-ja, PSD-ja PDS-ja. Ka një roli që edhe kjo duket sikur në fund. Ajo nuk është PSD-ja që e gjinushit, është një gjë tjetër. Dhe për ta mbledhur në fund. Një realitet lokal atje që kemi parë që në këto vite, në këto seancat në kolegjet e fundit nuk i ka votuar projektet e Partisë Socialiste. Partia Social-Demokratit drejtuar për Ilir Tamdoshi. Nuk e ndjek atë se quhet parti. Faleminderit që ishi me ne në studio. Mersi. Kemi ardhur kështu në fund të kësaj hapësire, do të shkëputemi për pak çaste, rikthehemi në orën 21 me të tjera zhvillime, vazhdoni të qëndroni në Klan News.